Po Shqipëria çuna. A do bëhet me Shqipëria kështu si ka ka me me gjëra kaq për. Si e shpjegoni ju që ne jemi shumë prapa çuna sistem? Si ka mundësi valla që ne vjedhin kaq shumë leka valla? Grupe, gropa, kush do gjesh rregull, si shpjegohet valla? Pizza. Días. Buenas, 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 gente. Tenemos pollo, alitas y son recién preparados. المضيطة. Sora gjide. Bëjmë ja like, çuna. Çuna ka një pyetje valla. A do ishit të po t'ishit këtu në Panama, çuna? Pse mund t'ishit t'jetoni këtu në Panama, si t'ishe në Shqipëria kështu? Sa vendi i bukur është ky vend, valla. Këtu e çuna nuk mërzitesh kur te ky qytet shumë i çuditshëm. Ky qytet i gëzin 24 orë, valla. Shumë e habitshme. I ke gjitha ça do njeriu. Tu e si e firma çuna për zotin. Po çuna bëni ca like, valla, na 20 like. Po bënë. Si e çuna sa shumë për shkojë çika valla. Po çuna si si shpjegohet? Si shqiptarët merren vetëm me sharje me llafe çuna. Po çuna si e shpjegoni ju që vetëm Shqipëri bën muhabet fortësh? Si e shpjegoni ju e çuna? Po Florian faleminderit. Si e shpjegoni ju vetëm Shqipëri e çuna? Shqipëri e çuna? Flitet vetëm unë jam i fortë, unë vras. Qa ka fundrina e çuna? Vetëm një Shqipëri ndodh kjo Allah, del gjithë të hajde thjesht u vrasu. Ha, si shpjegohet ja ekzistojnë këta lloj fundrinash? Amigo, cos'è esto? Cos'è? Cos'è? Dígame. Cos'è? Up, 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 up. Ah, con miele. Sí. Sweet, sweet. Quanto Quanto vale? vale? 1.50. Grazie. Grazie amico. O profesor, si je? Ku je o djali? Po bjordi, Panama, po, po rrije këtu. E kjo skeme Panama, do të rritja një cigare, ja. A e di qa ta bërë sot lungo? Ka dy harta, edhe ka para po shtetet e Amerikës së Jugut, ka para edhe ato shtetet që Nazia andej. Po. Edhe kam bërë një listë me shtete, pasi të vetëm në Shqipëri, do do të afrohemi edhe me një shtet andej lungo bashkë. Tani të bëj një pyetje profesor. Po. Tani ata bëjmë dhe lojën me qese, bëjmë dhe muhabet. Ore bëjmë me një A e shtet. pranoni profesor një herë të lungua? Po, po, po vjen loja, mos kam internetin, çoje një lojë, hiqe një herë dhe çoje prapë. Ka, ka filluar loja, ka filluar loja, ka filluar. A, s'pas kam unë internet, prit lëvizje këtu. Po profesor, më dëgjoni ju mua? Po, do të dëgjoj. A, a mendon ti se lungua tani u hap erdhi interneti? A mendon ti se lungua ka frymëzuar shumë shqiptar me udhëtimet e tija? Pranoje, thuaj si e mendon. Mua të Jo me parin, paketin mua. ore mua të parin, unë në momentin e parë që do më jepet mundësia, do vizitoj të paktën 10 shtete. Do me thënë lungua është bërë dhe qiti frymëzim për të udhëtimet. Ore, Lungua është bërë frymëzim për gjithë ata që e ndjekin dhe për gjithë shqiptarët e mban botës, që duhet të vizitojnë sa më shumë shtete dhe të shikojnë botë me sy. Shumë e saktë, ja ti pari dhe të tëlfis. Kjo më pëlqeu shumë e gjë e bukur. Po ore, po kur të shikoj ty, që pret botën, dhe po unë qa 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 po më mua, e kupton? Po profesor, do të them diçka. Po, Lëvizja, njeriu kur rri në një vend, kur rri në një vend, fillon mendimet mbyllen edhe njeriu kur lëviz merr kultura të reja, hapet horizonti, kthehet në pozitiv, kur rri në një vend trashe dhe mendimet. ore, po nuk e kuptojnë këta, nuk e kuptojnë këta një pjesë që na ndjekin që hapja horizontit që ti thuaj është e domosdoshme, se duke njohur kultura të ndryshme, njerëz të ndryshëm, mëson nga të gjithë ata të paktën nga një gjë. Ja, urdhë, ka kështu në Shqipëri s'ka. Ja, vetëm aty ku e lungua. tha. Ja. Qa është ai qen? Jo, jo, është rakuna, rakuna. Është ra, a, majmun. Rakun quhet, rakun. A, ra, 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 rakun. Është një lloj kapse. Është një lloj kapse se di unë. Është nuk e di, po, është një lloj. Domethënë, ti pso, nuk e kam idenë a thonë se kisha pso në një këtu Panama e pas pas parë. A, hajnë ata? Jo, jo, nuk ka, një tjetër, shikoj, shikoj, prit. Po e Po qa po i bëjnë ato, po japin për të ngrene? Ven, ven, ven. Ahí está, You want a picture? No, I have, I live here many times. Where, where are you from? Ah, Mexico. Mexico. Which city in Mexico? Mexico. Po, ka Meksikane. Ah. Po, me qa që morën ata? Qenu profesor. Ore Lugo ka shumë Ka ata. një tenu Ka shumë, po. Ka shumë, po. Po a nuk vajte tek ai ishulli? Ja, Ja, tek ishulli. Jo, nuk ka se anullova, e anullova se doktor në Shqipëri profesor. Si do të jesh Shqipëria? Doktor, profesor, unë kam, tani beqi mua betë rritë unë, Ha, unë me unë me me. unë kam 104 muaj në Amerikë Latine. Po? Një vit e katër muaj që je 104 muaj që në Amerikë Latine. Po? Që nga Republika Dominikane. Po? Do me thënë, ka ardhur kohë që unë të karikoj që bateritë e mia në mendje, Në Shqipëri. edhe në shpirt. Po. Problemi është i profesor, unë kam një problem se duhet të vrasin. Ka ta një profesor nga Fieri, një fort të hajde se do vrasin mes Fierit. Do të vrasim. Ne, di gjë unë qa thot, ka ta një fort këtu. Kush do të vrasë? vëlla? Është një profesor. Po qa, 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 Qa nga familja, Ore, jo profesor, se profesor janë emër. E po jo profesor, po jo. ore. ka marrë emrin ty. Ma ka marrë mua? Marrë emrin ty. Kur ma ka marrë? Ta ka kopjuar. Është njeri që hap live e si zorraxhi, ja prita në tjerë video ku shikoje. Prit, prit. Ha, Ma pas ka marrë ai edhe unë se pas kam kuptuar. Prita në tjerë ku ta shikosh këtë veturin. Se i ka bërë video këtu, prit. E ka filmuar ku shante mua me një pesë tjerë me atë, me ata që po gjojnë ty një grup bataxhi. Pa, pa, ma, pa ma tregoj qik, ma ma tregoj. Po prit ta gjej. Ço edhe i loj ti sa ta gjej unë. Okej, në rregull. Se do ta hedh story sot te unë. Tani inshallah kam këtu video, se unë kam bërë video shumë, po. Ku, unë i kam bërë video këtu çuna kur isha në Meksik. Në Meksik, po. Prit ja po, një sekundë. Mhm. Problemi është se video si i gjen dot. Ku kam marrë shumë video këtu në telefon nga profesor. Jam jam pes. Kam kam 25 ditë. 25.000 video. A 30 video, po, ja shumë. Po do ta gjej të fundrin do ta hedh aty story. Është njeri që jam të live e sante mu nga motra nga familja, sa sot sa motra prap prap. Edhe unë i thashë do ta hedh vetë vetë Vetëm ti dhe po të të bëj pa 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 pa. Le të futem burg. Aha. Sa i di motra tra kot, sa është normale. Jo se fare normale, është ashtu se ka drejt. Kushdo që ka shaka ka bërë. Edhe kështu po thotë, nuk e gjej nga priti. Ku është bomba? Prit se e gjeta. Go, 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 transport. Ore, dope, po ku je, o brother? Rri, brother, rri, rri, thank you. Thank you, it's just for fun. Thank you, brother. With all respect, thank you. Shumë faleminderit. Ja se po gjeni video, po gjeni video. Ore, dope, po, po, o, brother. Jo, jo, brother, jo. U mbaru. Shumë e ngjet, po, po, kot jot, jo, Allah, Allah. Është tjetër ku kemi ndonjë adrenalinë, ndonjë gjë. Po, adrenalinë. Tani jemi për muhabetin e zhyre. E gjeta? U fik bateria, u fik telefoni. Se gjeta dot. U fik. Po s'ke kështu në ato që... Që vën karikimo. Kam pas pa karikuese s'kam. Kam qenë, kam qenë në pistë të babës sot profesore dhe sa mora hotel këtu afër gjeta një hotel të mirë dhe Me, me, me kariku telefonin. Do të thosha profesor, do të thosha, po, e ke dëgjuar ti atë njerëzit që s'kan të drejtë edhe i fajnë të drejtë për të fajsuar veten e tyre. Si ishte kjo? Ka njerëz që ta hedhin fajin ty për ta pasuar gabimin te ty. Po, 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 filozofia. Shumë njerëz kur janë gabim, ta hedhin ty që gjoja ti e gabim. Janë tip manipulator, manipulator quhen nga. Po, manipulator, bravo. Tani profesor, ti ku do të bësh udhëtimin e parë jam kurioz. Udhëtimin e parë Ke qa shteti? do ikin në Egjipt. Tani, në Egjipt unë kam qenë 4 herë profesor. Unë të këshilloj të vesh në Sharm edhe në Hurghada, edhe kur të vesh në Egjipt, tani nuk e di luan Izrael sa bëhet futja dhe në Jordani se e ke kufi me Izraelin, edhe futja dhe në Palestinë, se është shumë spektakolare. E ke këto në autobus, nga, Ore Lukas, do nuk do të vdes unë, edhe do të turist. Jo, po atje ka guida turistike, autobuza që të çojnë atje për 8 orë atje. Viziton Jeruzalemin. Ore Lukas, ka pau pau ande ka luftore. Jo, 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 Ka pa lufta, jo, ka lufta në çaplodje. Jo, jo, ka lufta në ka lufta. Profesor, Egjipti ta këshilloj unë. Egjipti ta këshilloj ta ta vizitosh në dhjetor, nëntor, dhjetor, janar, shkurt. Po Lukas, unë do ta bëj kështu. Unë do iki në Shqipëri, do rri një muaj, pastaj në datën 1 shtator do marr pasaportën edhe në 120 shtete që pasaporta shkel, unë kam për t'i shkelur brenda të paktën një viti. E kupton? Do t'i zë shtetet me radhë. Do me thënë jau Do, a, më prish cigarja profesor. Kam llogaritur, kam llogaritur 200 dollar veta, edhe 200 dollar që ti prish. Kaq e kam buxhetin. Po i bëva do ti brova, si brova do të kem Shqipëri. Kështu e kam llogaritur. Tani profesor, Po. thot një fjalë e urtë, mere jetës si të vi se s'vjen kursi do ti mos bëj plane. Se kur Jo, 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 dalin. Ore, po do nise për të parë gjitha, se lash lash në se parë, po po jo, jo, të shoh sa. Unë po ta shpjegoj prap. E thena me të bërë si dita me natën. Po as që diskutohet, ore Lungo, po në fund të fundit po vizitova 120 shtete të botës, do vizitoj 120 fshatra Shqipërisë. Do ta kthej. Po. Këtë do të duhet të sigurt që e bëj. Për të vizituar i viziton. I viziton, o profesor, po do dhe kohë, do dhe, do dhe nerva, nuk është e lehtë për shërbime, do të jesh shumë i fortë psikologjisht. I fort jam mos atë thuash, nga psikologjia dhe tje. Pas Allah do t'i bëj me avion dhe me makinë, do ikin kam. E kupton, unë do t'i brek kështu në mënyrë me rrota, nuk do t'i brek t'i kështu tuk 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 si i këtë tje, ku, ku i këtë tash unë, unë ashtu hap krahun. Po profesor, si mua dhe të duash se bën dot se s'ke nerva. Po se bëj dot se bëj, nuk e bëj dot, atë se bëj dot, se bëj dot. Se s'ke nerva. Te do shumë nerva profesor, një pyetje kam për ty unë. Po, Ti vetë te Thompsonat, ku janë ata, drogaxhin që rrinë ruajnë mallin, jo, Ka dhe Thompson ashtu të afro se do vjet vija ti jep se mu. edhe mund të vija. Dhe nga ngarkesë. Është Po, kush? Asnjë dhe mund të vija, e nuk i di, ma e më truri. E kupton? O cari, po tashi. Elvetio të merrem edhe një herë me punë tjera se se nuk duke punuar me kasë me lopatave gjithë jetën. Ta ndryshojmë me një herë. O do Luka. Profesor dhe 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 një tjetër. Po, Pranoj që kohët e fundit po hajt muhabeti, po na hajt muhabeti. Ore Luka për këtë O Luka për këtë betohem. E nisa lajmin diku, ishin tre veta, edhe ju thash, po falni tash, po jeni me tabel. Edhe tha, ke shtypa të kuqen e ika. Ishin me tabel, e kupton, jo se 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 E mirë, mirë, edhe ra, ku një do? O cari, o çuna. Edhe ra, ku një do, Lungo, Lungo është po është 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 tipi lezetshëm për TikTokun. Lungo është një ndër më pozitiv, do, pavarësisht. Pavarësisht se TikToku është shumë figura. Pozitiv. Ka shumë intriga i tokë dhe është shumë i vështirë me e marrë në gjuhë, nuk është lehtë po kuptoj ju. Se njerëzit të vjerin në njerë nga veti, nga familja, sa nga prekin gjërat e shtrenjta. O Lungo, gjeja me, gjeja me, gjo mua të them diçka unë, që të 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 jap një këshill për të të ndihmuar si do fjalës. Lungo, në momentin që të shajnë, gjeja më e mirë që ti duhet të bësh është ti injorosh dhe mos t'i japësh zë. Në momentin që ti i përgjigjesh dhe i jep zë, atij personi që të shau, ai është gabimi jot që ti bën. O Lungo, kishte ka folur dikush keq për mua. Hyra te live, nuk po se dia që ishte. E thash ma bëni Allah Allah se jeni me tabele. E i dha, unë ashtu ti thash unë, jo qa ke thënë, jo qa s'ke thënë. Zero. I ka direkt, e kupton? Se ti jap mua bëhet gjë ashtu që të ketë interes audienca. Jo re vlla, unë s'ta jap atë kënaqësi. Ti e do ta marrësh nga unë, po unë nuk ta jap, sepse o Lungo. Po luftove me Dërkucin, tek Balta, do besh edhe ti me Balta dhe Dërkuci. I di këto filozofike, Dërkuci do ta shijojë, se është terrenin e vet, po ti si je aty. Kështu që Lungo mos u merr me ata që të shajnë, vazhdo programin dhe mos u jep zë. Zero, injorim total. Sepse nuk të duhen ata lloj. Ose po i dhe dhe qi motrën a koka me të parë, o qi motrën a koka direkt me shkop, o mos me të fare. Do zgjedhësh, o do futesh ollin, ose mos u merr. Ka për ka ka radhë mos u Unë s'dua të futem Olin, o profesor. Unë s'dua të futem Olin, se Olini është, nuk i dihet si del. Ollini është i rrezikshëm. Po, Është i rrezikshëm. Ndonjëherë, Lungo, ndonjëherë edhe duhet. Ndonjëherë. Momentet e fundit. Ore, ndonjëherë. Po ndonjëherë duhet ai. E kupton, ndonjëherë duhet, ama duhet të hysh me kundërshtar të denjë, edhe ullin. Nuk duhet të hysh me kundërshtar kështu të dobët, mos duhet të jetë i denjë ai kundërshtari që do do hysh ullin. Që t'ja vë barra që ra, mos hysh kot. Nisa e kreu të re. Në njëri që të bjen kreu, aty duhet t'i përgjigjesh. Sakt. Ky ka bërë me jetën të blloku, çali, ça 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 ka frikë do ta pa buksat, e kupton? Më thot një shok këtu, ky ka bërë all-in thot me jetën. E kupton apo jo? Ca bëri? Thot për ty, Lungu thot ka lozur all-in me jetën e tij thot. Qa i ka këto muhabetet e tjera, thot, i ka kështu. Me kupton apo Lungo? Jo, re, jo, nuk është puna aty, çuna Lungo ka qenë pozitiv, është pozitiv, ka shumë situata këtu në TikTok, ka shumë gjëra që ndikojnë, ka shumë njerëz që afrojnë për live për të të respektuar, por edhe të tjerë që rrinë në live aty, po jo se ka në respekt të veçantë për ty që bën live-in, ka shumë të tjerë që të përgojojnë, ka shumë njerëz që të përmendin, ka shumë njerëz Me fjalë, ka shumë gjëra TikToku, nuk është aq e thjeshtë hap live-in këtu edhe kaq. Aq më tepër Lungua, që Lungua angazhohet full time në TikTok. Pra, Lungua dhe TikToku është një, me fjalë është jeta e tij, siç e ka apo që bretha me breth, edhe TikToku dhe jetën i ka të gjitha bashkë. Kurse unë, po e mbylla, edhe po marrë njëri për muhabet TikToku i them o vlla, ka mundësi të rrosh tem, muhabet TikToku jo, nuk pranoj. Kështu që Lungua është all-in këtu, Lungua i përjeton gjërat, se Lungua është këtë pukare. Lungua me këtë po merret. Dhe Lungua është në koment, do video që hiqet, do gjë që pret i shikon. Po Lungua. O, profesor, po unë jam, jam dhe vetëm të një vit e 4 muaj. Edhe ajo, edhe ajo ndikon. Edhe ajo ndikon. Kupton? A do ishte e lehtë për njeri tek ku të ishte një vit e gjysmë për botë, pa pa tatuar shqip fare. I fortë, i fortë. I fortë, një vit e 4 muaj vetëm, i fortë. Seriozisht. Seriozisht i fortë. Shumë i fortë. Profesor, se, se ti po, ti them injoroj këta se ti, problemi është se ore. Ti e kupton që ndodhi te live ti para 3 ditësh. Jo, Vini një grup njerëzësh, shiko ca skeme, shani njëri tjetrin, ishin të njëjtët persona. Thënë treta, shani njëri tjetrin dhe zishin për të prishur punë mua. Unë se kisha zbuluar akoma këtë skemë. Do me thënë, ishin të njëjtit njerëz që shani një veten e tyre. Që mbrapa dilja unë i keqe, kupton? Më shau ai mua thoshte ai. Ai ishte vetë ai që shau veten. E kupton ti? Anglia që mbarë me bua që më shumë ka unë. Nuk e di e Lungo, po mos u ashtu me fjalë. Vazhdo Lungo, vazhdo programin, vazhdo programin. Vazhdo programin. Jo, jo, do vazhdoj para. Unë do vazhdoj po. Që nga një trup tu Allah, qa trupi ky Allah. Ky që nga bodyguard. Kemi se hello, që qa trupi Allah. Hello, bro, hello. Pana? Sa që nga ky Allah, shkoj që Allah. Gjitha i e shok. Ik bëj palestër, o Lungo. Jo, po bëj ju palestër, profesor, si që zotit po bëj. Ore me gjithë ecjen që bëjmë ti, që bëjmë palestër për zjarë. Gjithë ecjen që bëjmë sa e sot gjithë kilometra metra bëjmë di. Kam bërë shumë unë profesor dhe jam shumë mirë po. O profesor, gjë pak. Po flisja me një mikun tim sot se i mora një këshill, kam një mikun tim që është shumë mirë i zgjuar. E përshëndes atë shok është nga Burreli. E kam një të mirë dhe të saktë të fuqishëm. Domethënë, çuni i mirë, edhe edhe mora ime time, tha, ke të drejtë, tha, të rish një jetë 4 muaj vetëm, nëpër 15 shtetet e Amerikës Latine, nëpër geto, favela. O profesor, nuk është e lehtë në jetë kapi dhe kriza. Si thot ai Albania, jeta e vështirë është me kriza. E drejtë e Lungo, merre me sportivitet, unë ika të përshëndes, edhe shihemi një tjetër, do ta mbyll. Kalon mirë Lungo. Miropacim, kalon sa më bukur profesor. Respekt, respekt. Natën, natën, natën.